Përshëndetje shikues të Klan Kosovës, tuaj lajmet orës 20, fillimisht kryetitujt. Një person është mbytur sot në Prishtinë nga një kamion, ngjarja ka ndodhur tek tregu i Druve afër medreses, sipas dëshmitarve, kamioni nuk ishte mundur të frenojë dhe ka goditur viktimën. Koalicioni në mes të panit të AKR-s nuk e ka të garantuar formimin e qeverisë së re. Këta i kanë hyrë tash pazarit me listën serbe, këta të fundit po kërkojnë tri ministri në qeveri, ndërkaq PAN për ta i kanë darë vetëm dy. Nënkryetari Aleancës Kosova e Re Agim Batiri është deklaruar rreth koalicionit me PAN-in. Batiri në infomagazin Klan Kosovës tha se ishin minatorët e Trepçes, ata që i kërkuan të bëjë koalicion me Kadri Veseli. E mërkura ishte ditë e protestave në Kosovë pasi u mbajtën të paktën 4 sosh, në dy prej tyre u protestua për problemet në shkolla, ndërsa në dy të tjera pati pakënaqësi për vendimet e autoriteteve për pronat. Kancelaria gjermane Angela Merkel është goditur me domate nga personat panjohur gjatë një fushate në kuadër të kampanjes parazgjedhore në Heidelberg. Policia është duke punuar për gjetjen e autorëve. Espresso, asgjë më shumë. Tash ju erdhi radha kërkesave të listës serbe. Ky subjekt po del të jetë segmenti i fundit i plotësimit të koalicionit që në krye me Kadri Veselin dhe Ramush Haradinaj synon të drejtoj vendin. Por deri më tash duket se nuk ka miratim të plot nga përfaqësuesit e pakicës serbe në Kosovë. Kjo ujdi mes panit të AKR-s nuk e ka garantuar formimin e qeverisë së re. Tani koalicionet që të nominuar për kryeministër e Kara Mush Haradina në telashe duket se i kanë dalë me listën sërbe. Këtat e fundit po kërkojnë që të kenë tri ministri në qeveri, ndërkohë që PAN për ta kanë darë vetëm dy. E për të kaluar këto mos marveshje, drejtuesit e koalicionit PAN, Kadri Veseli, Ramush Haradina e Fatmir Limaj, në hotelin e partnerit e tyre, Begjet Pacolli, takuan kreun e listës sërbe Goran Rakic. Vetë protagonistët nuk ishin shumë në disponim për të folur për detaje. Fatmir Limaj, kur doli nga takimi, tha se shumë shpejt do të formohen institucionet. Ta është jemi të pregatit logistikë në agendën drejtë dërtimit të institucionet, kështë që jemi në takimet intenzive për që sa ma shpejt të përvëndojmë punë. Por se nuk e din se kur do të mblidhet kuvendi për të zgjedhur kryetarin, e pranon edhe vetë Ramush Haradinaj. Ne jemi ekipe gjanë, që përdojnë me thonë kure qyshe tek, do t'i njëftojmë kur bom marveshin me AKR-n, ju njëftojmë publikisht. Kur marrim vendin për shansh, do ta njoftojmë mënyrën e duhur. Haradinaj mohoi se ka ngritje të pazarit nga ana e listës serbe. Kemi qenë ju i mëni mend nga shansat para prake, pozicionet e tyre kanë qenë pra në temë, pra nuk ka në një ndryshim. Kreu i AKS më pas tha se do të duhej që institucionet të konstituohen brenda kësaj jave. Ai më pas u largua nga këtu për të kthyer më vonë përsëri. Por tani mohoi se erdhi për të takuar me zyrtarët e listës serbe e Kadri Veselin. Kje qa konsultat në gjithë të mbërë, tani këmë do me që kanë ardhë i Amerike, që kanë pashtë një takim të edhe tani. Pavarësisht kësa, jashtë syrit e kamerës, branda në hotel Haradinaj është parë të kësa bisedon me Kadri Veselin e Agim Bahtirin. Ky i fundit kur dorin nga takimi, nuk ishte fare i gatshëm për të komunikuar me gazetarë. Veseli Haradinaj nuk u larguan nga ky hotel nga hyrja kryesore ku presnin gazetarët, por shfryzuan daljet alternative. Erakic doli përmes parkingut nën toksor. E përderisa me serbët ende nuk ka finalizim të marrëveshjes, PAN tashmë ka lidhur ngushtë koalicionin me AKR-n. Bile Agim Batiri, që dikur e kritikonte ashpër PDK-n e Kadri Veselin, tash po thotë se zgjodhin njërin nga opsionet e këqija, në mesin e cilëve sipas tij është edhe LDK-ja me Isa Mustafën. Agim Bahtiri po del se i ka shumë për zemër minatorët e Trepçës. Sa për hatër të tyre i shkelje dhe zotimet më të fuqishme të dhëna publikisht. Nën kryetari Aleancës Kosova e Re po thotë tani se janë pikërisht zehtarët, ata që i kërkuan të bëj koalicion me Kadri Veselin. Kur kanë ardhur minatorët dhe kanë hi në zyrën time, që një për ty një filloj dhe me kaj, taj me ples, dhe mu lut në emër të sakrificës tyre, në emër të fëmijëve tyre, në emër të luftës që kanë pas për të mbrojtur të themelët të Republikës Kosovës, grevën që kanë pas, që shesh për në këtë drejtim të themelohet shteti.
E vetëm pak muaj më parë, Bahtiri në të njëjtën studio e gati me të njëjtën veshje kishte thënë se nuk e pranon asnjë koalicion me PDK-n. Në çfarë se AKR-ja do të shkon që unë së besoj fare, por në çfarë potencialisht. Në çfarë se shkon Agim Bahtiri hum çat minut. Por tashmë ky thotë se të keqen do ta luftoj edhe brenda PDK-s. E si fajtor, pse AKR doli nga koalicioni me LDK-n e Alternativën, kjo e përmend një person me emër e mbiemër. E fajsoj kryesisht Isa Mustafën. Ju e fajsoni Isa Mustafën? Po, sigurisht që po. Se që ja kemi dhonë gjitha mundësit, që ajtë levizë për para, të ndryshon këtë gjendje. Sepse ne kemi hyrë me ta për të quar në opozit për dykën. Derisa Kadri Veselin e Isa Mustafën edhe mëtej i quan si gjërat më të këqija për vendin Bahtiri që mbështet kandidaturën e Haradinajt, me gjitha të pranon publikisht se kë ka politikan të zamrës. Fatkesisht që na se kemi kryeministër edhe se kemi tajt për momentin ato cilët e ka marrë votën qytetarëve. AKR marrveshjen me PAN e arriti pasi asaj ju ofruan 5 ministri kryesisht të ekonomisë, në të cilat Bahtiri është i sigurt se do të ketë sukses të papar. Kandidati për kryeministër nga Lëvizja Vetëvendosje Albin Kurti bashkë me nënkryetarin Dardan Sejdiu kanë takuar ambasadorin francez në Kosovë Ditjer Çabert. Gjatë këtij takimi që u zhvillua në zyrat e vetëvendosjes u diskutua për zhvillimet e fundit politike dhe gjendjen ekonomike sociale në vendin tonë. Çështja e krijimit të institucioneve të reja ishte pashtu në fokus të bashkëbisedimit. Rikoqirët e takimit njoftuan ambasadorin francez gjithashtu lidhur me përgatitjet e vetëvendosjes rreth zgjedhjeve lokale të 22 tetorit. Ndërkohë, shefja e Bashkimit Evropian në Kosovë Natalia Apostolova ka kërkuar që sa më shpejt të krijohen institucionet të vendit pas marrëveshjes së arritur me Spanin dhe AKR-s. Ajo po ashtu ka bërë thirrje që institucionet e reja të luftojnë korrupsionin në vend. Vonesat në krijimin e institucioneve të vendit janë të parësueshme për Bashkimin Evropian. Ashtu më tepër, pasujdis me Spanin dhe AKR-s të arritur këtë hënë. Tani më, për krejt atë që ngjau në shtëpinë e Bexhet Pacollit, është njoftuar Brukseli përmes përfaqësueses në Prishtinë, Natalia Apostolova. Kjo në emër të Unionit që përfaqëson bëri thirrje për formim sa më të shpejtë të institucioneve që vendi të merr kaje zhvillimi e të luftohet korrupsioni. We have always been trying to help. Ne marrim parasysh marrëveshjen politike të nënshkruar ndërmjet partive politike më 4 shtator dhe bëjmë thirrje që kuvendi të formohet sa më shpejt të jetë mundur. Gjithashtu, partitë parlamentare të veprojnë me përgjegjësi dhe të përmbushin detyrimet që rrjedhin nga kushtetuta dhe ligjet. Sipas të dërguarës së Brukselit në Prishtinë, qytetarët në Kosovë presin një udhëheqje të përgjegjshme që do të bëjë përparime të rëndësishme drejt integrimit të vendit. Kosova përballet me shumë sfida, nga papunësia e lartë dhe sistemi arsimor me performancë të ulët, me korrupsion dhe sundim të dobët të ligjit, të cilat mbeten pengesë për tërheqjen e investimeve të qëndrueshme për zhvillimin e ekonomisë. Prandaj është e rëndësishme që udhëhecit politik të marrin seriozisht këto sfida dhe të veprojnë në përputhje me interesin më të mirë të popullit të Kosovës. Këto komente, Apostolova i bëri gjatë vizitës në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ku me drejtuesin e këtij institucioni nënshkroi memorandum bashkëpunimi për vëzhgimin e gjithë procesit të zgjedhjeve lokale të 22 tetorit. Për këtë, u shpreh kënaqur kryetarja e KQZ-s Valdete Daka, për të cilën vëzhgimi i zgjedhjeve është njëra nga pjesët thelbësore për një proces zgjedhor të rregullt. Arta Rama Hajrizi, kryetare gjykatës kushtetuese, nuk ka marrë pjesë dje në shugurimin e katedrales në Naterez. Ndonë se ajo kishte ftesë zyrtare për këtë ngjarje, Rama Hajrizi u largua nga katedralja ende pa filluar ceremonia e shugurimit. Si pas zyres për mediat gjykatës kushtetuese, largimi kryetares nga kjo ceremoni ndodhi për shkak se ministria në detyrë e Ministrisë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, Vlora Dumoshi, e kishte zënë vendin ku me protokoll ishte paraparë të ulej kryetarja gjykatës kushtetuese. Por Dumoshi e kontaktuar nga Klan Kosova ka thënë se për në ulsen, ku ka qëndruar ajo, e ka ndrituar protokolli i shtetit dhe ai kishës. Si pasaj, ftesa ka qenë për kryeministrin Isa Mustafa dhe për të si ministre kulturës, në aty ka qenë vetëm emri kryeministrit dhe për këtë arsye janë ulur afër njëri tjetrit, si pas numrave rëndor që i kanë pasur edhe në ftesat e tyre.
Instituti Reinvest ka publikuar sot raportin gratë në tregun e punës. Sipas këtij raporti, vetëm 12% e grave janë të punësuara. E gjetjet e këtij raporti, sipas ish presidentit të vendit Tati Fete Jajagës, dëshmojnë shqetësimet për pabarazinë gjinore në Kosovë. Pjesëmarrja e grave në tregun e punës është mjaft e vogël. Këtë po e tregojnë të dhënat e raportit gratë në tregun e punës të realizuar nga Instituti Reinvest. Nga 600 gratë të anketuara në gjithë vendin, del se vetëm 12% e tyre janë të punësuara e vetëm 1/10 biznese udheqen nga gratë. 54% të grave janë të punësuara në sektorin privat, të thotë shumica, 41% janë në sektorin publik dhe të mbeturat janë ose të vetë punësuara punojnë në organizata e qeveritare ose në organizata ndërkombëtare. Dobranja, shpalosi edhe barjerat e tjera që kanë gratë për punësim. 36% të grave konsiderojnë se niveli i ulët i pagës është bariera kryesore që ato e kanë. 15% konsiderojnë orarin e papërshtatshëm të punës, ndërsa 12% e konsiderojnë mungesën e fleksibilitetit në orarin e punës. E pjesëmarrëse në këtë aktivitet ishte edhe ish presidenti Tati Fete Jajaga. Ajo tha se gruaja ende nuk shihet e barabartë me kolegët burra në punë. Ende mbizotron perceptimi se burrat duhet të udhëheqin, ndërsa gratë duhet të binden atyre. Përmendje dhe kufizimet me të cilat gratë sipas Jajagës po përballen. Pengesat ligjore për pjesëmarrjen e grave në ekonomi përfshin kufizimet në lirinë e tyre, në të drejtat mbi pronën dhe trashëgimin, mungesën e qasjes në shërbime financiare dhe mungesën e mbrojtjes adekuate ligjore nga dhuna. Presidentja e parë grua e Kosovës shtoi se gratë diskriminohen edhe te pagat, duke u paguar më pak se burrat, ani pse e bëjnë punën e njëjtë. Një famër është arrestuar nga policia në Prishtinë pasi dyshohet se ka therrur me thik motrën e saj. Viktima ka psuar lëndime të rënda trupore dhe është dërguar për trajtim mjekësor në QKUK. Me urdhër të prokurorit, e dyshuara është dërguar në mbajtje. E lëndimeve nuk i mbijetoj një 62 vjeçara i sot në mesditë u godit nga një kamion i ngarkuar me dru në pazarin e kësaj lëndë djegëse në kryeqytet. Gjurmët e gjakut kanë mbetur në trotuar. E këto i takojnë 62 vjeçarit mëshën nga Prishtina, i cili mbeti i vdekur në këtë vend, në rrugën Bajram Batiri. Kjo pasi ndjeri u godit nga ky kamion, i ngarkuar me dru, derisa si konsumator po interesohi për lëndët djegëse. Si pas dëshmitarve që nuk deshën të flasin para kamerave, kamioni që po zbriste në këtë tatë pjetë nuk ishte mundur të frenoj dhe ka goditur viktimën. Në vendin e ngjarjes mes ditën e së mërkurës doli edhe prokurorja kujdesare, Ajshe Ferati. Ajo prapa kamerave, tha se automjeti që ka goditur viktimën nuk ishte në gjendje të mirë teknike. Endaj të pandehurit fillimisht është shqiptuar masa ndalimit. E në qendrën e mjekësisë familjare që gjendet në këtë lagje, punëtore qëndësor thanë se bën aqë sa mundën, por pa sukses. Ka në gjendje shumë të rëndë me gjak derdhe nga goja dhe nga hunda, ka pas dhe me thonë një politraum, pas shenja jetë e ka qenë, s'ka pas frimarja, s'pols, tensionis e shmat, mandej kina fillu dhe me thonë na me forcat e tona me reanimu. Si pas mjekës kujdesare, viktima kishte plak të rënda. Ka pas ndrydhje, kontuzion dhe me thonë ka pas në gjaks, ka pas edhe gjak derdhe nënën e majtë në temporale, regionin temporal të kokës. Por këta burra që u prezentuan si kushërin të dyshuarit, thanë se nuk din gjë për rastin, vese po kujdesen për zbrazjen e druve nga kamioni. Një rast të vdekjes është raportuar edhe sot në spitalin rajonal të PES, në orët e parat mëngjesit të së martës, aty ka ndruar jetë i burgosri me inicialet HG, 74 vjeçar. Si pas këshillit për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, ai ka qenë i sëmuar rënd dhe tërkohën ka qëndruar në stacionarin e burgut të Dubravës, ndërsa ka qëndruar edhe në spitalin rajonal në PEI dhe QKUK në Prishtinë. Gjatë qëndrimit në spitalin e PEI, pranti kanë qenë antarët e familjes dhe i është ofruar trajtimi i duhur shëndetësor. Gjithashtu duhet të theksohet se ka qenë procedurë një ndërprerje vuajtjes së dënimit, por se vdekja e burgosurit me inicialet HG nuk ka mundur të evitohet.
Trupi Pajet është dërguar për autopsi, ndonëse familia ka kërkuar që të mos bëhet autopsia, por ka qenë shërbimi shëndetësori Burgjeve që ka kërkuar që të respektohet ligji dhe të kryhet kjo procedurë. Policia e Kosovës sot ka shënuar për vjetorin e 18 të themelimit të saj për të arriturat e këti institucionit sigurisë në ceremoninë organizuar. Në këtë rast, fjalë rasti mbajtën drejtori për gjithshëm i policisë e Kosovës Shpend Magjumni, si dhe ministrin e detyr i punëve të brëndshme Skënder Hyseni. Për këtë përvjetor, policëve ju ndanë 6 medalje për shpëtim jetën, 1 medalje për shërbim të dalluar, 15 medalje policore për levdim, 24 levdata dhe 8 mirënjohje. Po ashtu gjatë ceremonisë janë graduar edhe 17 zyrtar, nga grada major në gradën nën kolonel. E në këtë përvjetor janë arrestuar 3 persona për rastin e grabitjes një banke në rrugën Nëna Terez në fush Kosovë para një jave. Personat armatosur në këtë rast janë të dyshuarit me inicialet VG 26 vjeçar, ai me inicialet PM 27 vjeçar, si dhe personi tret me inicialet MH 32 vjeçar. Këtë fundit pas përfundimit të procedurave policore janë dërguar në gjykatën themelore të Prishtinës dhe ndaj tyre është shqiptuar masa e paraburgimit prej 30 ditësh. Ndërkohë gjatë bastisjes së dy lokacioneve, policia ka gjetur dhe sekuestruar një veturë tipit Golf 3, 4 telefona celular të llojeve të ndryshme, një palë rroba si dhe 6 çese me substanca të dyshuara marijuanë. Qytetin e Klinës, zyrtarët e saj po e krahasojnë me një qytet të bukur italian. Sipas tyre, kur të rregullohet sheshi, do duket si Venediku. Një lumë kalon në për qytet, por në Klinë nuk ka ujë sikur në Venedik, me të cilin po e krahasojnë. Këtë krahasim e bën zyrtarët komunal, si reagim ndaj shkrimit të një portali, të cilit i shkruajtën se duhet të vizitohet Klina që të merren përshtypjet nga Venediku. Deklaratën e arsyetoi drejtori i urbanizmit në këtë komunë, Baki Gashi. Jam shumë i bindur që ka do... E ka bon krahasimin në bazë të stilit të mundimit të këtyne gurve. Por si Gashi nuk po mendojnë qytetarët e Klinës. Po i valojt për bashkë si tu ka me qitë. Janë largat, me të menë të vene të jenë largë, veç i shala, i shala. Tuk i veç të dëfar bari, në farë të shumë. Madje dikush thot se Klina nuk është afër të duket si Venediku, ndonë se kur nuk ka qenë në këtë qytet italian, thot se vendlindja e ti nuk ka të bëj me të. As 1%, as s'ka shansë, absolut. A më nështë avja herë dëkur, a më për momentin është shumë dëptë. Me gjithat, ka edhe të atil që thonë se ka mundësi që të ngjasojnë këto dy qytete. Nuk mundet më konë bashkë e njëjtë, po ko dishka në gjashmeri. Mundet më konë gjashmeri e njëjtë. Për këtë duhet të pritet deri në vitin ardhshëm, kur Gashi thotë se do të përfundohen të gjitha punimet në shesh, deri sa puna e madhe do të kryhet deri në nëntor të këtij viti. Një lagjen kryeqytet ka të lashë dhe munges të ujë të pishëm, zyrtarët të ujësilësit po thonë se kjo pëndodhë për shkak të lartësis në lagjen që ka Kalabria dhe kesh përdorimit të ujë nga banorët të tjerë. Ska ujë, që? Premtimi për ujë pa ndërprerje mbeti thjesht premtim. Banorët të kryeqytetit kanë munges të ujë të pishëm edhe 5 muaj pas përurimit të fabrikës e re në Shkabaj, nga ku pa thënë se Prishtinasi do të kenë ujë 24 orë në ditë. Qezmet rallëher por jedhi në shtëpit e lagjes Kalabria. Veç mas orës 12, vjen ujë do të merë ujë, ata që punojnë nuk mujnë me najë gjatë natës që të merë ujë ujën. Për t'i mbuluar nevojat e ditës, këta po imbushin rezervarët gjatë natës. E përpije po ja bëjnë si po munden. Për me pi, du të me blejnë, e se është në përmush në apërqesmi të qytetë, sa në kur nuk është në shtadhe ujë mirë, atje kur nuk e ka kërkush se ka inspektua ta ujë. Banore thonë se kanë paracitur problemi në furnizimit jo të regullt me ujë në ujësjeles, por nuk ju bëzë gjidhje. Shumizatë e ku shkojmë, deklarojnë dhe që është mungese vapës, lëqojnë këshqia poshtë, unë pak në alësi. Ndryshe po deklarohen në kur Prishtina.
Si pas dhënësës e ujselësit, Arberi e Zogjanit, familjet në këtë rrugë furnizohen me ujë shumë e mirë se vitet e kaluara. Mund të kenë mungesë dhe ndërprerje të furnizimit ujë të pishëm në temperaturat e larta ku konsumi është më i madh i ujit dhe keq përdorimet gjithashtu, mund të ketë probleme. Kjo për shkak se rruga Gimçelaj është një pikë e lartë e cila mund të ketë probleme me furnizim gjatë periudhës me temperatura të larta, përndryshe në tërësi kanë furnizim të mirë. Sipas Zogjanit, kryeqyteti do të ketë ujë të pijes 24 orë vetëm kur të ndalet keqpërdorimi i ujit të pijes. Ankesa po kanë edhe banorët e fshatit Pirç të Mitrovicës, madje shqetësimin e tyre sa po u privatizohen 60 hektar tokën në Frashër i shprehën edhe para AKP-s. Në zarfe që i mbojnë e duar, i kanë ofertat për 64 asete që Agjencia Kosovare për Privatizim kanë dhirë në shqitje. E dikush për tyre në vend të zarfeve, ka pankarta me thirje që të mos blijet një tokë prej 14 hektarësh në Frashër të Mitrovicës. Këta banorë të fshatit Pirç, ma dje thonë që këto ke kanë punuar që 60 vite, ani pse panojnë që tani nuk posedojnë as një dokument për ta dëshmuar këtë gjë. Që 60 vjetë pabalartë e ka ble hajdari, gjemojli, miftari. O dik shpia e letrat, i ndik gjinja si e letrat, ju luta si vllaznive, mos ka bë me hikush se na del puna keqëm. Se veç ligjit duhet shikuar edhe traditat, mendon edhe një ofertues që u pajtua me mendimin e këtyre fshatarve. Me bletë o këtë huj, si kisha lezu që ato kisha shkyja të zarfë dhe isha shku në shpi. Nuk është e mjerasht. Sa ta ka një hatë që ndalë. Ne e shqiptarë, kem tradit, tokë me fjallë, gru me fjallë nuk mjerët. Por këtë mendim nuk e kanë të gjithë. Kur erdhi koha tregimit të ofertave, për tokën e fjalë pati një të interesuar. Një ofertë me shifrën L52 që ka ofruar çmimin prej 26.100 euro. E si pas Yli Kaloshit, zëdhënës i AKP-s, privatizimi i tokës në fjalë nuk ka asnjë problem. Dokumente flasin që është pronë shoqërore, agjencia privatizon vetëm prona shoqërore dhe jo prona private. Palët e paknaqura dhe pretendusit në këtë rast duhet të parashtrojnë kërkesat dhe çdo vendim që sjellet nga gjykata është i zbatushëm për agjencinë. Se kjo nuk është prunë private, thuhet edhe tek të dhënat për këtë tokë nga AKP, e cila njihet si prone e agrokulturës. E veç kësaj për 63 asete tjera, pati plot 150 oferta, ku më është trejta ishte objekti me numër 168 në Ulpian. Për të ishin 15 ofertues, oferta më e lartë arri në 1.8 milion euro, vetëm 1.000 më shumë se ofertuesi i dytë. E paknacime AKP-n ka dhe në Prelez të Erlive në Ferizaj, atje është privatizuar gjysma e oborit të shkollës. Gjysma e oborit të shkollës u është shitur. Prandaj, me njëherë pas mësimit, nxënësit e shkollës fillore Ismail Qemajli në fshatin Prelez të Erlive në komunën e Ferizajt dole në protest. Kjo rrugë që ta shërben për të hyrë në shkollë nga rruga kryesore e fshatit do të jetë kufiri i fundit i oborit të shkollës. Pjesa tjetër është shitur nga Agjencia Kosovare e Privatizimit në valën e 21 të privatizimit. Një mësues i vjetër thotë se në parcelën e privatizuar ka qenë ndërtuar shkolla e vjetër që nga viti 1968. Oborin e shkollës e ka caktu komuna. Komuna ka ndërtue shkollën. Fshati nuk ka posë bëjmë e te. Edhe kemi punu deri mas luftës. Mas luftës është vjetru shkolla. Arsyeja pse lëvizën objektin e shkollës pas luftës për disa metra më largë magistrales Ferizaj Prishtin, thonë të këtë qenë zhurma. Po konë kooperativa bujqësore poshtë, roke me traktora, me kamiona, me tjere zhurë me mollë, nuk kemi mujtë me bombësimin. Banorët e fshatit janë të bindur se në këtë shitje ka dallavere. Një pjesë kësaj shkolle ju ka marrë dikun tokë. Po është kompenzuar me këto. Kto s'pe përmend kërkush. A na si fshat e dim që çik kjo pjesën rrumën i tokë. Në komunën e Ferizaj thonë se në bazë të dokumenteve që kanë në kadastër, parcela e shitur nga AKP i ka takuar kooperativës bujqësore. Për këtë tokë e disa të tjera me interes për qytetin, komunarët thonë të jenë ankuar. Kënë bo disa herë përpjekje për ndalim shqitjes nga këpëja, por nuk e në morë parasysh, kem shkresa, kem kërkesa për tyne, po ata asnihe nuk e në morë me këtë qështje, ata kanë qujtë pronë vetën dhe kanë privatizu. Po
por këto pretendime i hedh poshtë AKP. Përmes postës elektronike, zëdhënësi i kësaj agjencie Yll Kaloshi ka thënë për Klan Kosovën se komuna e Ferizajt këtë parcel të shitur e ka cilësuar si zonë rrafshinore, hapësirë me prioritet për bujqësi. Kaloshi njofton se AKP në bazë edhe të informatave nga komuna nuk kanë pasur informata për nevojat dhe kërkesat e shkollës sa i përket kësaj prone. Pavarësisht të gjithave, banorët e fshatit thonë se nuk do të lejojnë që shkolla të mbetet pa u bërë. Na, për asnjë kusht nuk e lëshojmë. Ndërkohë në Balaj u protestua kundër vendimit të komunës së Ferizajt, banorët e këtij fshati po e kundërshtojnë që një parcel prej 8 hektarëve në këtë fshat të shndërrohet në varrez të qytetit. Nuk bën dallim në mosh. Gjithë banorët u angazhuan për të bllokuar rrugën kryesore të fshatit Balaj të Ferizajt. Ata po kundërshtojnë vendimin që të vdekurit e kësaj komune të varrosen në parcelën 8 hektarëshe në fshatin e tyre. Të mërkurën ishte dita e tretë e protestës së tyre për këtë çështje. Varrezat na bërë si dona! Fetije Tahiri po thotë se kjo hapësir mund përdoret për gjithçka tjetër, vetëm jo për varreza. Kjo është e jona, kem qef për vetë me shpridzu. Dojna me bo një farporki për pleq, më shëtit, me nejt, me e kem vend tonin. Ato janë të vendosura në kauzën e tyre. Nuk i pranojnë ato, bëti o beko. Vis në ka përna lëz, që përna bje këtu se jena të smuta, jena ploka, përna jena lëz, se aj këtu vërë së një bje. Ase Jup Tahiri po thotë se nuk dhe të lëshoj pe. Se dënë më në i prunë e sfaqa vërezat në borë. Emi të mbrojt o borën tonë për gjallë të këtërit tjetë të egzistonë. Një përsonë shatin Balaj vërezat që tonë në me mërzotit me prunë, jo. Dërsa drejtori infrastrukturës në komunën e Ferizaj, Gafuri Lazi, po thotë se punimet në këtë fshat do të vazhdojnë edhe më tutje pavarësisht protestave. Tukë është e komunës që ka morë vendim edhe qeveria dhe edhe me pëlqimin e pëlltarisë, është tokë e komunës, banorët nuk kanë kush pararësye që protestojnë për këtë rast. Ilazi tha se kjo tokë është e vetmja hapësirë në Ferizaj që mund shfrytëzohet për varrezat e banorëve të kësaj komune, pasi parcela tjera ose janë të Agjencisë Kosovare të Privatizimit ose private. E të kënaqur nuk janë as në Batllav, në këtë fshat ka 3 ditë që nuk përmbahet mësim për shkak të mosprofundimit të objektit shkollor. Në vend të mësimit po mbajnë protest dhe atë për të tretën ditë me radhë. Objekti para të cilit ndodhen nxënësit e që ju bashkuan edhe prindërit e tyre është i shkollës së re Luiç Gurakuqi në fshatin Batllav të komunës së Podujevës, ku këta do të duhej të fillonin vitin e ri shkollor. Por një gjë e tillë nuk ndodhi, ani pse shkolla nisi të ndërtohet para rreth 2 vitesh, e zotimet ishin se ajo do të jetë gati këtë fillim shtatori. Duhet me na bosh shkollën e ri për mos me humb mësimin dhe mos me dalë në protestu. Edhe prindërit po zotohen se nuk do të heqin dorë nga kërkesat e tyre, që punimet të përfundojnë e mësimit të filloj sa më parë në të. Nuk nalën protesta, kjo është që ka ndonë fjallën krejt katune, nuk është fjallëve që jemja. Në objektin e vjetër, asesi nuk duan të kthehen fëmijët. Ka posë shumë papastërti, dritarit jenë konë cyme edhe bankat, nuk ka posë banka dhe karikat mjaftushme. Shkolla e vjetër ku këta mësuan deri në qershorë është pa kushte minimale për mësim. Këto e pranojnë edhe mësuesit që këto 3 ditë mbajtën orët me vetëm 6 nxënës. Kushtet që këto jashtëzakonisht pothuaj se jo vetë vështira, po të pamëshme mësim. Ndërsa objekti i ri, ku është duke u punuar, pas ankesës së banorëve po paralajmërohet se do të jetë gati në fund të këtij muaji. Dikon 15-20 shtator gjendja, shkolla e re do të përfundoj punimet në kuptimin e objektit mrena. E deri atëherë, nxënësit e kësaj shkolle do të mbesin pa mësim, pasi ata e prindërit e tyre janë të vendosur që mos t'i lejojnë fëmijët të shkojnë në objektin e vjetër. Kancelaria Gjermane Angela Merkel është goditur me domate nga personat panjohur gjatë një fushate në kuadër të kampanjes parazgjedhore në Heidelberg. Incidenti ka ndodhur dje ndërsa policia është duketuar për gjetjen atyre që kanë kryer sulmin. Ndërsa një grup i vogël protestuesish e kanë fyer kancelaren Merkel duke quajtur gënjeshtare dhe tradhtare të popullit saj.
Espresso, asgjë më shumë. Në këtë edicion ndoqët. Një person është mbytur sot në Prishtinë nga një kamion. Ngjarja ka ndodhur tek tregu i Druve afër medreses. Sipas dëshmitarve, kamioni nuk ishte mundur të frenojë dhe ka goditur viktimën. Koalicionin e mes të Panit të AKR-s nuk e ka të garantuar formimin e qeverisë së re. Këta i kanë hyrë tash pazarit me listën serbe. Këta të fundit po kërkojnë tre ministri në qeveri, ndërkaq PAN për ta i kanë ndarë vetëm dy. Shikues të Glan Kosovës, tuar në fund, ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë dhe mirëveçje.